Përshëndetje, përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se erdhët në Golden Truth Tarot, ju uroj të gjithëve një muaj sa më të mbarë. Dhe përpara se të filloj me videon e sotme, dua t'ju jap disa të reja në lidhje me tarot e para shqiptare me letrat Golden Truth Tarot, që tani mund t'i porosisni edhe në Etsy.com dhe në Amazon.com në Amerikë, brënda Amerikës dërgesa është falas, prandaj do t'ju rekomandoja nëse keni familjar që jetojnë në Amerikë që planifikojnë të vinë në Shqipëri për të evituar koston e dërgesës t'i porosisin dhe t'ju a dërgojnë t'ju asjelin me vete kur të vinë. Megjithatë, kush është i interesuar, tarot mund t'i porosisni nga website-i im në www.goldentruthtarot.com dhe dërgesa bëhet në çdo vend të botës pas një lloj problemi. Dua të falenderoj shumë të gjithë ata që i kanë bler letrat, që i përdorin dhe që kanë betur shumë të knaqur. Ju falenderoj nga zemra për të gjithë supportin, për gjithë mbështetjen. Sigurisht me letrat do të merrni edhe librin në format PDF me email që shpjegojnë se si mund të bëni vetë një lexim për veten tuaj, por edhe për persona të tjerë dhe kuptimin për secilën letër në versionin, sigurisht kur letra del drejt ose kur del e kthyer. Dhe shumë të dhëna do t'i gjeni tek libri për t'ju ndihmuar që edhe një person që nuk ka shumë informacion mundet që të bëjë një lexim edhe që t'i përdorë si një mjet udhëzimi, si një mjet për të marrë përgjigje në momente që keni pyetje, që keni dyshime, në momentin që doni të dini se çfarë ju pret në të ardhmen. Okej, kjo ishte gjithçka për sa i përket letrave. Tani le të kalojmë tek video. Le të fillojmë me parashikimin e muajit Shtator për shenjën e Demit. Dema në javën e parë të shtatorit shikoj që një person që ju simpatizon, një admirues ose admiruese nga larg, dikush që ka shenjën e ascendente ose shenjën e diellit në gafore, në akrep ose në peshk, më në fund do të marr guximin për t'ju treguar që ka pëlqim ndaj jush, mund t'ju shkruaj, mund t'ju ftoj për një takim. Është një person shumë i sinqert, është një person që mund ta keni njohur në punë apo në ambiente shoqërore, keni pasur një raport shumë pozitiv, po asnjëherë diçka më shumë. Shikoj që disa për jush mund të keni edhe një diferencë moshe, sepse shikoj pak këtë energjinë naivitetit e një person që është i ri në moshë ose një person që mund ta mendoni që nuk është në të njëjtën fazë siç jeni dhe ju. Ndonjëherë mund të jeni moshatar, por varet se si e shikon jetën personit, çfarë synimesh ka, çfarë planesh ka dhe ju vetë në çfarë faze jeni, çfarë lloj marrëdhënie doni të ndërtoni për të ardhmen. Megjithatë, nëse do ta pranoni këtë takim, do t'ju rekomandoja mbas datës 4 shtator, sepse është akoma afër dita e kthyer, deri me 4 shtator është në retrograde që quhet, dhe nuk rekomandohet të filloni njohje të reja kur afër dita që është planeti dashurisë dhe romancës, plus edhe planeti që udhëheq ju kur është i kthyer. Prandaj prisni mbas datës 4, ndoshta pranojeni këtë ftesë, ata që janë të interesuar sigurisht, edhe njiheni më shumë personin. Nga ana tjetër shikoj për ata nga ju që punojnë në punë që duhet të krijoni, që të keni pjesën e intuitës të zhvilluar edhe pjesën e kreativitetit, që vërtet do ndiheni shumë mirë, do të keni shumë ide, shumë fantazi, shumë gjëra që do të realizoni gjatë kësaj kohe, e do të punoni me pasion, do të ndiheni vërtet krenar edhe mirë me veten tuaj. Ndërkohë të tjerë, i shikoj të fokusuar tek hobit, tek pasionet e tyre, mund të vendosni të filloni ndoshta një klasë kërcimi, apo të pikturoni apo të bëni diçka tjetër që mund të jetë edhe punë dore, por që ju pëlqen edhe e keni, ndoshta nuk pagueni për atë, po thoni në kohën e lirë dikush mund të lexojë më shumë, ndonjë libër që ka të bëjë nga ana spirituale, sidomos ju shikoj shumë të interesuar në këtë pjesë, mund të mësoni më shumë rreth astrologjisë, mund të mësoni më shumë rreth tarove ndoshta apo numerologjisë. Por jeni në këtë fazën që thoni dua një kohë për veten time, për të bërë diçka që mua më pëlqen, që është e imja, që mua më jep kënaqësi dhe është e konsideroni edhe një formë kujdesi ndaj vetes tuaj. Ndërkohë java e dytë më tregon që do dilni të parët edhe me sukses, mund të jetë një konkurs që do dini ju të fituar, mund të jetë ndoshta edhe diçka në ambientin e punës që do të merrni një vlerësim,
personat që punojnë me klient, ndoshta mund të merrni shumë përgëzime nga një klient, dikush mund t'ju lavdëroj, mund të thotë faleminderit për punën e gjithçka tjetër, mund të flasë edhe me prorët tuaj, sepse do të jeni në një fazë që do të dilni mbi kolektivin, mbi personat e tjerë, do dalloni. Për disa mund të vi sigurisht me një shpërblim, mund të merrni diçka si shpërblim, për personat e tjerë do jetë thjesht ai vlerësimi, komplimentat dhe do ndiheni goxha mirë, goxha krenar me veten tuaj. Disa persona shikoj që ky konkurs ka qenë pak i vështirë si konkurs, mund të keni aplikuar ndoshta edhe mund të jetë hera dhe e dytë për disa, por do të arrini, ta fitoni dhe ta kaloni me shumë sukses. Kjo do t'ju bëjë që të ndiheni më krenar për veten edhe të mendoni për hapat e radhë, çfarë ju duhet që të realizoni. Do të krijoj pak xhelozi tek disa, mundet të keni në ambientin e punës ose të shoqërisë, mund të dëgjoni fjalë të tilla që o ty ecën fati gjithmonë, gjërat ecin mirë për ty, ne s'kemi fat, po ty gjithmonë gjërat shkojnë mirë, nga çmime të vogla, por është një periudhë vërtet edhe nga orakulli. Mesazhi është i qartë, peacock, dhe një nga gjërat që njihet edhe palloj është pikërisht vëmendja që merr, që tërheq me bishtin e bukur, me ngjyrat, dhe ju do të jeni, imagjinojeni veten pikërisht në qendër të vëmendjes, ku të gjithë janë wow, e arrite realizove këtë gjë. Dhe po, e shikoj si një periudhë shumë pozitive, pregnancy dhe wealth për disa, pra mund të jetë edhe një fitore e madhe, ndoshta një shtatzanie shumë pritur prej shumë kohësh. Kurse për të tjerë, po e shikoj që ka të bëjë me një konkurs me diçka nga ana profesionale, sepse dhe java e tretë më tregon përveç mesazhit nga orakulli që qartë thot wealth, pra pasuri, mirëqenie. Java e tretë më tregon që është një javë ku shumë nga ana ekonomike do jeni vërtet shumë mirë, shumë shpenzime që ndoshta mund të keni akumuluar ndaj verës do arrini që t'i paguani, edhe do të ktheheni në normalitet. Do thoni dola nga ajo situata e ku ishit ndoshta të mbytur pak me kartat e kreditit apo me detyrimet të tjera, gjithçka është në vendin e duhur, mund të jetë edhe një bonus, një shumë që e merrni vetëm një herë, nuk e di, por është me përfitim, diçka që do të jetë vërtet me përfitim për ju. Dhe shoh që keni sidomos personat që janë single, keni goxha vëmendje. Dema, kjo ju bën edhe mos të nguteni, mos të nxitoheni në aspektin e dashurisë. Jeni në një fazë shumë nga ju, shoh që jeni tërësisht të pavarur nga ana financiare, pra arrini që gjithçka nevojat tuaja ti plotësoni vetë dhe mendoni që kushdo që do të vijë në jetën tuaj në këtë fazë, në këtë moment, doni që të jetë një person që vërtet sjell cilësi, do tjetë një person që vërtet e zbukuron akoma më shumë jetën tuaj, nuk doni probleme, nuk doni situata të komplikuara dhe doni dikë që deri diku kur tregoni ndoshta edhe i pasqyroni ato kërkesat që keni, disa persona ose nga shoqëria mund të thonë o ti po kërkon atë të pamundurën ose atë personin që është ideal ose atë personin që është kaq i rrallë mbi të tjerët, ke shumë kërkesa, ndoshta disa mund thonë o kërkesat janë shumë të paralizueshme, por jo. Shikoj që këto kërkesa janë të bazuara nga vlera që ju dini që keni. Thoni unë vlej kaq dhe dua që një person që të jetë në krahun tim duhet të vlej po një lloj si unë ose edhe më shumë se unë. Këto janë standardet ose kërkesat që unë kam dhe ju shikoj tërësisht okay dhe të kënaqur me faktin që nëse nuk vjen ky person të jeni vetëm. Thoni jam okay me të qenurit vetëm. E shijoni vetmin, e shijoni vetmin në sensin e të qenurit pa lidhje, pa një lidhje të mirë fill dashurie, sepse sigurisht mund të keni një jetë shumë sociale, shumë aktiv me miq, me persona të cilët i njihni edhe dilni. Por merrni kohë, jepini kohë vetes që të gjeni atë personin e duhur. Ndërkohë çiftet mund të kenë momente gjatë periudhës në fillim, është shumë do të jetë një periudhë goxha romantike java e parë, sidomos sepse princesha e kupave më tregon edhe diçka të veçantë, ndoshta një darkë të veçantë ose diçka në çift. Kurse pjesa tjetër pastaj në fund të muajit mund të ndjeni disi
disi vetëm, ndoshta nga monotonia, ndoshta nga që keni pasur goxha punë dhe mund të mblidhet pak ajo thonë ngelëm punë, shtëpi, me angazhime nuk kemi pasur shumë kohë për ta shijuar, për dalur, për të bërë diçka tjetër. Po është vetëm një mërzi e vogël, diçka shumë e vogël, shumë kalimtare që lidhet me ngarkesën e shtatorit. Jo diçka serioze ose që do të zjas si ndjesi. Nga njëra anë, fakti që jeni stabil financiarisht, kjo është mjaft e rëndësishme për ju, sepse kur keni vështirësi nga ana financiare, nuk ndjeni mirë, nuk ndjeni vetvetja, nuk ndjeni rehat. Dhe një nga gjërat kryesore për shenjat e tokës, sidomos, është stabiliteti, siguria, t'ja plotësojnë nevojat që ata kanë nga ana materiale, t'ja plotësojnë vetes nevojat kryesore. Kurse nga orakulli i dashurisë, mesazhi për ju është have patience, love is patient and kind always. Pra, ky mesazh vlen qoftë për çiftet, që të keni durim me njëri tjetrin, sepse dashuria është e duruar dhe e dashur gjithmonë, por edhe për ata që janë single. Jo më kot kemi dhe numrin 17, 1 plus 7 që është 8, dhe 8 është numri i infinitit, por edhe numri karmës që është edhe ciklik, që gjërat mund të shkojnë poshtë, por ngjiten lartë sërish, si një marrëdhënie që mund të ketë ato momentet që ka ulje, ka momente që ka ngritje, gjërat shkojnë mirë, kështu që bëni durim, një bisedë momentit, apo një pak nëjësie momentit, nuk do të zjasë për gjithmonë. Nga ana tjetër, për të gjetur këtë personin që ju pristin, këtë personin e veçantë, këtë personin e rallë, me këto cilësitë kaq pozitive, duhet që t'i jepni kohë vetes për të njohur mjaftueshëm. Kështu që nëse keni mundësi të dilni në dates, në takime njohëse që quhen, dilni, takoni persona të ndryshëm derisa dikush ose ai ose ajo t'jetë personi që mendoni, okay, këtë e ndjeva, që ky është personi dur ose ka ato karakteristika që mua më tërheqin dhe dua që ta njoh më shumë, ta zhvilloj më shumë si një raport. Thjesht keni durim. E teta është edhe një numër shumë karmik që më tregon se raporti tjetër që do të krijoni do të jetë ai raport i që do të sjell i duhuri dhe që do të sjell pikërisht në jetën tuaj atë balancën. Nëse keni pasur një raport më të vështirë më përpara, tani jeni në fazën që vërtet doni të gjeni personin, atë që është të thoni atë që është fati im ose personi që do ndaj jetën. Në atë fazë ju shikoj me shumë kërkesa për diçka që do t'ja vlej në të ardhmen. Megjithatë, e shoh në vijat përgjithshme si një muaj shumë të mbarë. Unë ju uroj shumë suksese në këtë realizim të javës së dytë. Nëse ju pëlqeu ky lexim Dema, ju lutem shpërndajeni edhe me miq dhe familjarë të tjerë dhe bashkë të dëgjohemi në video të radhës. Ju uroj gjithë të mirat. Mirupafshim.